place όπου άρα in the light again deep we teach tonight round of Navasco Mirëmbrëma, të dashur teleshikues, të dashur shikues, të nderuar të ftuar që ndodhini me ne sonte në studio, mirëse erdhët në edicionin e tretë të Rock Show. Pjesë e këtij spektakli është Ana. Edhe Genci gjithashtu. Grupi Simbol dhe grupi Obelisk. Të ftuar special, në kësaj mbrëmje janë i nderuari Zoti Ngelejt Ali Beaj, deputeti Partisë Demokratike, ish ministër drejtësisë. Mirëseve dhe Zoti Ali Beaj. Këngëtari madh Aleksandr Gjoka. Sandri mirëseve. Këngëtari fjerak Erion Korini. Ndërora psikologja Alda Birçej. Gejsi Velej, përfaqësues i forumit socialist të qytetit Patosit. Anila Xhiu, avokate, mirëseerdhët. I nderuar Ilir Veliu, mirëseerdhët. E lasht të fundit, njeriu i javës, zotin kujtim Sherifi. Mbrëmje të këndshme, juve dhe teleshikuesve tan në Vlorë, Fier, Mallakastër, Lushnje, Kuçovë, Rrogozhin, Kavaj, si dhe në Shkodër dhe pjesërisht në qytetin e Tiranës, vetëm falë sistemit APCOM. Por para se të fillojmë, mendoj se një spot publicitar do të ishte i nevojshëm. Të vish në një bar restorant ku mund të ndihesh më mirë se kudo tjetër, të ka ndodhur të çijosh mishin e Mallakastrës saqë edhe pjatë do ta bëjë të shkëlqente, si do të ishte nëse do ta shoqëroje atë me një pije të ftohtë. Të ka ndodhur që pjatancën më të shijshme të jetës tënde ta shoqërosh duke parë Formula 1 apo një ndeshje të futbollit evropian. Eja tani në bar restorant Salaria dhe shijo gatimin e veçantë. Surpriza nuk është vetëm kaq. Ke për të bërë një dasëm apo një parti. Eja sot, pleno to. Eja të shijosh në dasmën tënde muzikën DJ, ambientin e pastër e komod. E mbi të gjitha do të shohësh që xhepi do të mbetet i rishtot, por i kthyer. Eja, festaria do të mbetesh i kënaqur. Erdikova të mendoj A do të nësoj, a do të këndoj Nuk rria shkolla me muzik Jali e tjeshtë në fund me pik Një pika tjera më mungoj Së mu mendoj së vetit të shkoj Tomi, shoku profesor, a kryet
adulterë ti me zonë. Mos duhet pa te për të mësoj, apo ndosha profesionin të ndroj. Më thoni, shoku profesor, a kryet fakultet ti me zonë. Mos duhet më te për të mësoj, apo ndosha profesionin të ndroj. Atëherë po fillojmë. Duke qenë se jemi në një spektakël rock show, mendoj të ta fillojmë këtë natë të tretë të rock show me një këngëtar të madh, siç është Sandër Gjoka. Sandri, sa kujdes ka politika sipas këndvështrimit tuaj për artin? Nuk e di, vlen për dëshiruar, domun. Temi të sinqerë, dhe mund. Për po, besoj se në të armen, them që... Gjera do ndryshojnë? Po, pa tjetë. Po për ju, zëti Korini? Shumë pak. Po ndo njerë politika është e vleshëm për artin, se në mos për muzikën, për këngëtarët, se atër kur e ndihën atë nevojshme t'i kemë pranë artistët, për shumë si punë e fushatave. Sepse nuk arrinë, do të më ledhin ai shumë njerës të duen artistë e muzikantë për t'i nëzirë para. Atër me të vërtet që janë ndihën që i vlerën politikës edhe ne. Qartë, faleminderit. Do të kaloja te zonja Nila. Pse nuk zbatohen vendimet e gjykatave kur janë me mira të formës prerë të ngelura pezull? Këtë duhet ta përgjigjet më mirë ish ministri i drejtësisë, aty më drejt këtë pyetje. Nëse për ministrin e drejtësisë kam një pyetje pak më të rëndë. Mendoj. Mendoj se vendimet e gjykatës zbatohen, po janë të zbatushme dhe ato janë zbatuar ose, në mënyrë vullnetare. Nëse do ta formuloja ndryshe, nderuar zonja Nila, a ka influencë politika në gjyqësor? Unë mendoj se jo. Sipas këndvështrimit jo. Me një fjalë, ne jemi një shtet është demokratik. Është pavarur. Për mua është pavarur. E qartë. Nuk di. Megjithatë po kaloj në pyetjen e radhës për zotin Sherifi. Zoti Sherifi, a kishte transparencë në përzgjedhjen e kandidaturave nga forumet drejtuese të Partisë Socialiste, flas për qendrën? Ndryshe nga çdo herë tjetër, unë mendoj se këtë radhë kishte falsifitet, jo transparencë. Qartë. Dhe po ta vazhdojmë tej, do të thoshe që mbas zgjedhjeve të kaluara, cilat zgjedhja qendrore të pushtetit qendror, cilat ndryshe nga herët e tjera, për zgjedhja kandidatura nuk ishte si mandatet e tjera të deputetëve, por ndryshoi edhe... Besoni se ka konjunktura ndasi krajinore, fetare, apo ndoshta dhe zarfe të mbushura? Për mendimin tim, edhe kjo e fundit s'ka munguar. Nuk ka munguar.
do të thotë se Edi Rama, me gjithë akuzat që ka, ka pasur në kohët e fundit nga lider të Partisë Demokratike, për atë një të famshëm 20%, nuk, me sa shoh, nuk i mjaftoka. Por edhe në fushatën para zgjedhore, u përdor ka një strategji e cila është goxha fitimprurse.